Përshëndetje të gjithëve, për sot do të tregoj një mënyrë se si mund të pjekim patate krokante në tavë. Si fillim, marrim patate diku 600 gram ose dhe më tepër, do t'i vendosim ato të zjenë për rreth 10-15 minuta, pra do t'i kontrollojmë shpesh herë nëse ato janë zjerë apo jo. Patatet është e mira të jenë me lëkurë të hollë. Pasi shohim që patatet kanë zier, do t'i marim dhe do t'i shtrojmë në tavë dhe do t'i shtypim ato me anë të një gote. Duke qenë se janë të ziera, krijohet një shtypje shumë e thjesht, të lloj forme si që shihni në video. Pasi i kemi shtypur, do të marrim një enë të vogël, do të shtojmë në të vaj ulliri, piper të kuq djegës, sipas dëshirës dhe një veget, do të shtypim ato duke krijuar kështu një salcë. Nëse nuk i shtoni vegetën, atëherë mund të hidhni thjesht vaj ulliri, piper të kuq dhe krip. Marrim një furçë dhe fillojmë të luajmë të gjitha patatet nga sipër. Pasi kemi luajtur të gjitha patatet, do t'i vendosim ato në furrë në pjekje 200 gradë për rreth 15 minuta. Unë i kam shoqëruar me pulë të pjekur në pana dhe kërpudhë. Këto janë patatet, siç mund ta shihni. Ky është rezultati të pjekura krokante. Ju bëftë mirë dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin e YouTube Çfarë të gatuajmë sot. Faleminderit!